Kryeministri Rama surprizoi bashkëshorten në përvjetorin e martesës, detaj ngjashëm me foton e 10 viteve më parë. Kryeministri Edi Rama është gjithmonë shumë i rezervuar me postimet me bashkëshorten e tij Linda Rama. Mirpo, mbrëmjen e djeshme, ai surprizoi të gjithë, jo vetëm Lindën, teksa publikoi një foto duke u puthur me bashkëshorten dhe duke i dhuruar një buqet me lule që çdo femër do ta ndëronte. Rama nuk mund ta linte të kalonte në heshtje 10 vjetorin e martesës së tij me Lindën. Si një ndër të vetmet foto të zjarta që janë bërë publike nga kryeministri Edi Rama, mund të konsiderohet ajo e ceremonisë martesës plot 10 vjet më parë. Natyrisht atko, kur Rama ishte në krye të bashkisë së Tiranës, ishte e bujshme dhe kjo puthje bashkëshortësh që u bë virale, por gjithçka erdhi pas asaj ka qenë e kujdesshme dhe kuruar me detaje. Një kujtim i ngjashëm me foton e 10 viteve më parë, si për të treguar se edhe pas një dekade dashuria është po ajo, madje dhe më e fortë. Një buqet e madhe me lule për Lindën, një status fjalë pak, një puthje dhe shumë dashuri, 10 vjet. Shkruan kryeministri Rama në profilin e tij dhe me kaq e mbyll këtë ditë të shënuar për të dhe Lindën.